Të fosilet. Po. Fosilet, domethënë, studion prej disiplinës. Po, gjatë tha që nuk është gjithë fosili i njeriu. Jo, ka një numër ka gjatë konsiderueshëm dhe është në rritje vazhdimisht të fosileve, të pararzë. Kur flasim për pararzë, nuk jo do. Në vend është di? Jo, domosdoshmërisht flasim për pararzë direkt, sepse ka pas mashtrime me disa të cilët është pretenduar që kanë në Etiopi. Ka pas mashtrime, po ka pas montazha. Po paleontologjia, po mirë me këtë me këtë. Janë vetë biologët evolucionar ata që kanë zhvilluar mashtrime. Dikon 46 vjet, po ai mashtrim që qëndrua andaj ka dalë pa. Ai është ndryshe, po ai ka mashtrime në çdo. Inshallah dhe kastrioti kanë marrë veshje nga mashtru. Në çdo disiplinë shkencore ka mashtrime. Godet një teori e caktuar, e cila për ndryshe është, e pranueshme shkencërisht. Në thonë nëse jam mërë se cilin të ri. Në cilat vende kastrat jenë gjithë ato, dhe më thonë? Në vende për gjanë të vende ndryshme, në për Afrikë, në për Evropë. Dë vërtet, a jo të bashkë mos? Jo, jo, nuk janë rastet mashtrimeve ka në gjithë disiplinë shkencore. Edhe brana gjithë të rije, e cila pranohet gjithësisht për shkencëtarëve. Po nëse nisëm e na, pej ne ose disa rasteve të mashtrimeve, që ka ndodhë për shkencëtarëve individual, me interesat caktume, atëherë jo vetë teorinë e evolucionit, pas një teoritë të zëvojnë sunu me pranu. Edhe që shë thash ma erët janë vetë biologët, dhe më thonë biologët evolucionar, ata që në fund e kanë zbulu mashtrimi, nuk kanë qenë kundërshtarë të evolucionit. Edhe në diska do shtë me forë lidhje me që është idejnë e materializmit. Realisht për zgjedhja natyrore, se mekanizëm natyror. Ajo është thjesht një zgjerim, në natyrë. Në natyrë është dëshmisen përzgjedhje natyrore, kur themi përzgjedhja duhet me pas një mendim superior, një supremaci. Natyra, si di me mendu? Kur flasim përzgjedhje natyrore. Nëse hekim Zotin si krijus, themi përzgjedhje natyrore, faktikisht natyren po e lëmë si krijus. Së mundet me bo përzgjedhjen diçka që nuk e ka logjike. Natyra ku është këtume? A është krijusi? Apo Zotin? Kur flitet për... A një përzgjedhje natyrore, kur themi, ne mund me thonë përzgjedhje e krijusit e Zotit, po përzgjedhje natyrore, si mundet natyra me përzgjedhje? Kur flitet për përzgjedhje natyrore, sepse duhet ta kemi parasysh një parim, që përzgjedhja natyrore me ujtë me funksionu, nevojitet variacion në mesin e individëve. Kështë për ti pak bashkëm ka sërët? Nevojitet variacion në mesin e individëve, variacion genetik. Kur flasin për përzgjedhje natyrore, flasin për mbijetesën e aleleve ose gjeneve alternative, më ranë një gjenomi, gjene të cilat pak ma shumë ja kanë mundësu, ose pak ma mirë ja kanë përshtatë, për shemull një vëm pak ma i malë, ose një tipar tjetër, diska që kërë... Mësi përzgjedhje natyra, natyra që ka është? Natyrë, me përzgjedhje natyrore në këtë rast, në kuptojmë eliminimin e aleleve. Natyra është vetëm për planetin to? Jo, natyra në kuptojmë këtë rast me procesin natyrore, që fundamentalisht bazohen në ligjet e fizikës. Tamam, me po ligjet, kush i po ma? Ajo është ten tjetër, unë kur po them, unë kur po... Po, ne qëtu ne kemi krete esenca, se si mundet me qenë rasia atë ajo e cila njëve në ka pru këtu. Unë pëmë duke që ju po menoni që përzgjedhja natyrore, procesi përzgjedhjes natyrore, me automatizëm e përjashtën idenë e një krijusi si shkaktar ultimat. I kretë universit edhe në fund edhe i kanalizimit që asoj përzgjedhjes natyrore që ka që u ditë që i kompleksitet. Unë kur flasë për përzgjedhje natyrore, ju dëmës dëshmëresht e mahaj, mundësin e ides që mundet me pos një shkaktor ultimat që në këtë rast është një qenje ose një mendi inteligjente. Përzgjedhja natyrore, që ashtu që shkështu e thonë me herët, është thjesht zgjerim i përzgjedhjes zgjerim në natyrë i parimit strikt të shkak pasojës. Do me thonë planetet, kër flosin për planetet, fizikë për shumë kërhim, lëvizjen e planeteve, mënyrën e funksionimit tyre, e shpjegojmë në bazë të ligjeve të fizikës, ose në bazë të parimit strikt të shkak pasojës. Se jemi edhe ofër produktet marketing. Në bazë të parimit strikt të shkak pasojës. Kur një fizik, kur një fizikant, thëtë që planetet lëvizjen në bazë të ligjeve, do më thonë funksionojnë në bazë të ligjeve natyrore. Ajo do më dëshmërisht me nënë që s'kozat.
Kofisë kanë pleci besojnë zët. Pra, po, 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 sa është dragitje për kastriotin. Aja shtjesh në zere. Kada ka dalë qështu e shtjeme e bindë dhe kastriotin që kodë. Êshtë përzgjedhja natyrore. Jo, në islam nuk mi aftur të besu zotin, e mos mi besu se aj udheq me gjithasë. Përzgjedhja natyrore është një sikur për planetet kurthu, që levizin pas ligjeve të fizikës dhe të shkak pasojës, veç është zgjerë në qasoj logjike, të aplikimit të parimit strek të shkak pasojës në natyrën të gjallësa. Po, ultimativisht jo, dëmës dëshmërisht dhe të thëtë që nuk ka një zëtë. Jemi minutat e blokët marketingut, kishme shku me blokët